Një ngjarje e rëndë është shënuar në qytetin amerikan të Houstonit. 6 persona, 4 prej të cilëve ishin fëmijë, janë vrarë me armë zjarri në një banesë. Policia ka bërë të ditur se edhe një grua mbeti e plagosur rënd, por ishte në gjendje të identifikonte autorin, i cili pas rreth 3 orësh ndjekje nga policia u dorëzua. Shkaqet e ngjarjes nuk janë të qarta, por dyshohet për probleme në familje, megjithse ende nuk dihen marrëdhëniet e të pandehurit me viktimat. Policia nuk e ka bërë të ditur identitetin autorit, por ka thënë se ai është një burr rreth 30 vjeç. Pasi kishte marrë informacionin për ngjarjen e rënd, policia kishte mbërritur te banesa ku kishte ndodhur krimi, duke gjetur të pajet 3 fëmijë dhe 2 të rritur, ndërsa një tjetër fëmijë humbi jetën në spital.